i zgjuar është ai që di eksaktësisht se çfarë do. Eksaktësisht, saktësisht se çfarë do. Ama i mençur është ai person i cili di saktësisht çfarë nuk do, nuk do, nuk do. Pse e them këtë? E them shpesh këtë sepse shikoj shumë shpesh tek pronarët e bizneseve që vuajnë sindromën e shiny object, objekte të ndritshme. Ti je duke ndërtuar një biznes, je duke ndërtuar në një biznes shumë të mirë ose shumë të keq, por je duke ndërtuar diçka, je në startupin tënd apo je në rritjen tënd, je në biznesin tënd. Dhe çfarë vjen? Vjen një ofertë. Vjen një ofertë, hey, çiko, do vish të bëjmë këtë projektin bashkë? Është shumë fitim për urse, ka shumë lek, fiton shumë lek. Okej, thotë. Atëherë, hikën dhe shkon tek ky projekt i ri që të erdhi. Ky ka shumë lek, ka shumë cash. Një vit, 6 muaj, vit e gjysë, se fokusohesh edhe bën këtë projektin perfekt, edhe çfarë bën? Furnizon me cash flow financat e tua. Okej? Okay? Po pasaj, ja, maroj. Hajë këthejmë të biznisit dhe shqit. Shiko, futemi qik të biznisit, merim qik me biznisit, rritje e biznisit. Sa po ti fillon merë, pa prapër një të gjë. Prapër një të gjë, dhe ti kur nuk ndërton atë që quhet brand, nuk ndërton atë që quhet biznes, nuk ndërton atë që quhet imazhi ose profili jo. Ti shkon nga një shajni, nga një objekt i ndritshëm, nga një ofertë pune, nga një gjë në një gjë në një gjë në një gjë, dhe kur nuk arrin të specializohesh, shkosh në world class. Të gjithë librat e trajnimit e thonë edhe shumë shprehje koca në për social media që thonë, kur ishte një i pasur, ishte Bill Gates dhe Warren Buffett duke ngrënë drekeve, një njëri thjesht i thotë, dua të bëhem i pasur si ju, po sa si të bëhem. Cila ishte përgjigja që Bill Gates i tha? Fokus. Nuk të duhen çdo gjë e mundshme e botës që ti të bësh sukses në biznes. Nëse ti je në rritjen e biznesit tënd, në ngritjen e biznesit tënd, atëherë ti nuk të duhet të shkosh në një projekt që do të furnizojnë me cash flow, sepse do të pengojnë, do të bjerën këtë. Biznesi yt është jeta jote, brandi yt është jeta jote dhe biznesi yt, kjo brandi që ti ke, ka nevojë për një person si ty që ta nxjerri, ta bëj pusht dhe ta ngrejë në next level. Nëse ti ke një biznes i cili është i strukturuar, ti ke të deleguara punët përgjegjësitë, okay, kjo është një gjë tjetër. Dhe nuk po flas për këtë lloj niveli, por nëse ti je duke ndërtuar biznesin dhe ti nuk ke një person që të delegosh punët, ti je ai person i pronari i biznesit që je komplet i zhytur në punë dhe je lidhur ngushtësisht me të gjithë klientët, me të gjithë proceset e punës, me të gjithë stafin, ti nuk je në momentin që mund shkosh në një projekt tjetër, sepse ky projekt tjetër mund të jetë shumë i mirë, por do të të pengoj afatgjatë, do të të pengoj, do të dëmtoj brandin tënd, do të dëmtoj atë që ti sapo ndërton. Kanë një rast konkret, një person i cili po ndërtonte brandin e tij si social media manager. Edhe në ndëmova, punojmë qik bashk, edhe nëpërmjet programit që unë kam Lead Generation, po e monitoroja edhe po e bëja si po bëja coaching edhe po e ndërtonim bashk si brand. Brandi ishte i ati komplet, unë s'kisha se lloj lidhje, por emri ishte komplet i ati personi, por unë po e ndihmoja që të ndërtonte brandin si social media manager. Pas një muaj që neve fillon programi, po esnin gjërat shumë mirë, po fillon të i qik mindseti, po ndryshonte, po kupton të që qarë është ekspert i fushës edhe qfarë është biznesmeni, dhe që ndodhi? Ndodhi që i doli një projekt për të bërë diçka që këj mund të bënte shumë mirë, dhe bëri shumë mirë, por që është eshi që s'kiste lidhje me biznesin, me brandin e ti, me brandin si social media manager. Por kishte të bënte me një projekt një tjetër që këtë do i jepte, po të fitonte shumë cash flow. Eri tha, duhet ti ta bëj këtë projektin, tha, sepse më duhen ca lekë, ca financa, tha, dhe masi të bëj ato lekët, do thosë, gjithë lekët që do fitoj atë, do t'i fuste ky biznesi im.
totalisht e gabuar. Në qoftë se ti mendon për mendimin tim, ha, ti e di vet, po për mendimin tim. Pse? Sepse në qoftë se ti do të rrisësh biznesin tënd do tani, duhet tani, tani, tani. Në qoftë se të duan financa, ka mënyra të tjera financimi. Personalisht, për mua është kredia, është mjeti më i mirë i mundshëm për të gjeneruar financa dhe gjëra të tjera që mund të tregoj, por jo që ti të braktisësh biznesin tënd, të ikësh të punosh, të gjesh edhe të vish prapa se do dalë prapë projekti tjetër, prapë do ikësh, prapë do ikësh dhe kështu ndodhi te me këtë djalin. Eksaktësisht kështu ndodhi. Dhe në këtë lloj forme, ky bredh mbas projekteve që i dalin të ndritshme nuk ndërton brandin e vet. Dhe tani vjen edhe më thotë, shiko, Eri, thotë, kishe drejtë, thotë, se unë, tash këto marrë, unë kjo marrë, kjo marrë, unë jam i varur tash nga njerëzit edhe nuk kam atë stabilitetin që një biznes duhet të ketë. Nuk kam atë viju e shmërin e klientëve dhe të punës që një biznes duhet të ketë. Por jam i varur nga mundësit e ndryshme. A jeti një pronar biznesi i tillë, a jeti një freelancer i tillë, apo një ekspert i fushës i tillë? Nëse po, komento më poshtë dhe më shkruaj eksperiencën tënde. Unë lexoj çdo email tënd.